Zoti Aliaj, ju keni kohë që jeni një ndër tjera, natyrisht keni një profil akademik, por jeni dhe një në aktivistët e shoqërisë civile. Aktivizmi shtrihet në disa dimensione. Pra unë përmenda qendrën që ju drejtoni, tashmë prej dekadash, por natyrisht ju keni dhënë një kontribut, për shembull, kohët e fundit jeni dhe një nga firmëtarët e një peticioni për ndryshime kushtetuese në kodin zgjedhor, i cili bëri jo pak bujë, madje u asociua dhe me drejtimin e protestës. Por natyrisht edhe aktivist i cili ka mbështetur zhvillimet të ndryshme si kundër edhe protesta në ditët e fundit. Mund të na tregoni diçka më tepër lidhje me këtë shtyusje? Siç e tha dhe ju, më lejo që të shkoj pak thellë në historinë e jetës sime, duke filluar që nga viti 2003 kur kam shfrytzuar një ligj që sot ka ndryshuar, në fakt ligji vazhdon të jetë, por ka ndryshuar si ligj me një amendime të thella, ligjin për drejtën e informimit, dhe kam dërguar në atë kohë kryeministin në 2003, kryeministin në asaj kohe në gjykatën kushtetuese për një shkelje të rëndë kushtetuese. Dhe pastaj kanë vazhduar me radhë gjëra deri kohët e fundit që ju e përmendet. Ne u bëm disa persona, 10 persona, dhe mendum që sistemi duhet përmirësuar dhe duhet gjetur ajo që ne e quajmë rëndom ndonjëherë thembra e akilit. Cila është thembra e akilit? Ne kemi 35 vite që bëjmë zgjedhje, por po të lexosh çfarë thot arbitri i jashtëm. Pra nuk po merrem me çfarë thon aktorët e brendshëm në Shqipëri, por arbitri i jashtëm, që është OSB Odiri, në raportet e tyre gjithmonë ka probleme. Dhe pyetja që shtrohen gjithë secili nga ne, si ka mundësi që një vend i dal nga lufta jo shumë më përpara, Kosova, bën zgjedhje të pakontestueshme. Si ka mundësi që Bosnia-Hercegovina, që ne e dim se si është e ndarë, bën zgjedhje të pakontestueshme. Si ka mundësi që Maqedonia e Veriut, që është një vend me probleme shumë të thella ndëretnike, bën zgjedhje të kontestueshme. Pse ne bëjmë zgjedhje të kontestueshme? Pra, gjithmonë po të lexosh raportin, dhe raporti i vitit që shkoi ishte skandaloz, do thoja unë, ku gjitha pikpyetjet vendoseshin tek ndërhyrja e shtetit, administrata publike, fondet që janë përdorur, etj që të mos t'i marr gjitha me radhë, dhe kjo ishte ajo shtysa që na bëri ne që të fillojmë punojmë dhe të mendojmë që në shtatorin e vitit që shkoi në fakt për të propozuar një draft ligj ose draft amendim për kodin zgjedhor. Ne kemi bërë atë pjesën aq sa mund bëjmë, kemi bërë edhe takime me aktorë të ndryshëm. Në një nga këto takime ka qenë i ftuar edhe zoti Qelibashi. Ne i kemi dokumentuar këto në rrjetet sociale, këto takime, për mos thënë për të spjeguar më shumë atë pozicionin që u quajt sikur ne ishim organizatorët e protestës. E vërteta është që disa nga ne janë edhe në organizimin e protestës, por ka përkuar dy iniciativa. Po, unë mendoj që ne jemi gjithë njerëz të lirë dhe këto persona, siç u afruan me grupin ton, janë ofruar me organizatorët e protestës, po kjo 10 pra që ka depozituar tashmë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve aplikimin për të marrë formularin, sepse ne nuk duam të shkojmë nëpërmjet partive politike që janë në kuvendin e Shqipërisë, por duam bëjmë atë që na lejon Kushtetuta e Shqipërisë, të mbledhim 20.000 firma nga 20.000 qytetarë dhe ta dërgojmë këtë projekt ligj në kuvendin e Shqipërisë. Pra, kjo është ajo, është shumë transparente si nisëm, secili nga ne ka kontributin e tij. Ne kemi bërë disa grupe pune. Shkurtimisht, mund të përmendi kush janë pikat kryesore të... Po, pikat kryesore është e para është hapja e listave. Është shumë e domosdoshme për demokratizimin e vendit, jetës vendit, mentalitetit të qytetarëve. Ai që votohet më shumë, ai duhet jetë i parë. Pra ju nuk kuptoni një sistem proporcional kombëtar, nëse kërkoni hapje liste. Proporcional kombëtar me 4 zona, sepse ne e menduam dhe diskutuam shumë gjatë në fakt, edhe çështjen që për ta bërë një zonë Shqipërinë.
por duhet ndryshojmë kushtetutën. A jemi ne në gjendje ta ndryshojmë kushtetutën kur dy luanet e mëdhej në parlamentin, në kuvendin e Shqipërisë janë dy parti të cilët e kanë sjell sistemin në këtë situatë që është sot, nuk mund ta bëjmë. Atëherë brenda asaj që na lejon legjislacioni shqiptar, ne kërkuam që të bëjmë me 4 zona, lista të hapura, transparencë e financimeve. Pra se është shumë e domosdoshme. E thot edhe raporti ose BOD. E thoshte edhe raporti fundit Parlamentit Evropian.